Këto janë pasojat e pas shpërthimit me tritol gjatë mesnatës në një lokal në zonën e komunës së Parisit, në kryeqytet. Sipas informacioneve policore, eksplozivi ishte vendosur dhe shpërtheu në hyrje të lokalit. Sipas edhe referimeve në polici, shpërthimi është dëgjuar në zonë rreth orës 1:45 të mëngjesit të sejintes. Fatmirësisht nga shpërthimi nuk ka persona të lënduar, por vetëm dëme materiale. Mëngjesin e sejintes, oficerët e policisë gjyqësore, të cilët kanë marrë dëshminë e pronarëve të lokalit, këta të fundit kanë deklaruar se nuk kanë ndjenë një dasnjë dyshim se për çfarë arsye është vendosur tritoli. Teksa grupi hetimor ka shkuar me njëherë në vendin e ngjarjes, ndërkohë në pikën ku është vendosur tritoli, nuk ka kamera sigurie, sipas policisë së shtetit. Ndonse lokali është në një zonë të frekuentuar dhe me një numër të madh banorësh, shpërtimet me tritol janë kthyer tashmë në një skem të njohur në kryeqytet, teksa shumica prej ngjarjeve të raportuara më herët ende nuk janë zbardhur.